Lumi që kalon në mes të fshatit Kamenicë në njësin administrative mollaj, prej vitesh është në gjendje të keqe, pasi nuk janë bërë investime për një kohë të gjatë. Argjinatura është shkatruar, mbeturina të hedhura përgjatë gjithë lumit, pemë të cilat prej vitesh kanë lëshuar rënjët, janë pamja që të ofrohet sa hynë në këtë fshat. Kam mbi 10 vjet që domun që është në këtë gjendje. Edhe ne vazhdimisht e kemi bërë problem, domun që të rregullohet kjo dhe edhe nga bashkia është menduar dhe është parashikuar që të rregullohet. Por çfarë të them? Sa se mbaj mendun, s'kam parë njerëj që të vit ta kontrolloj, që ta shikoj. Për sa i përket mbeturinave, banorët shprehen se janë shumë pak kosha në të gjithë fshatin. Kur vjen në makina, është fshatin. Duhet të ketë gjemba, lopata, që ne hedhim të lishde. Që ti hedhim të lumi, bim kapic, ti marin me gjemi, ti hedhin me vetë. Unë në gjera të qeskën atje, ata se marin. I marin qenë të papasa i shpirë nga i do qefi. E pasaj kanë fajt popullë. Mua më mirë para në ju. E ta bej punën si që është për të berë. Nga ana e njësisë administrative mollaj bëhet me dije se nga ana e bashkisë është bërë një projekt për argjinaturën e tij, por ende janë në pritje.